Presidenti i Republikës Zoti Ilir Meta vlerësoi futbollistin e shquar Shkodran Sabah Bizi me dekoratën deri kombit. Motivacioni për të ishte një talent i jashtëzakonshëm dhe një kontribut i çmuar në arritjen e rezultateve të larta në futboll me ekipin kombëtar dhe ekipet vllaznia e Partizani. Sabah Bizi u shquar në karrierën e tij si një organizator për masave europiane dhe larg gjurmë të thella në memorien e tifozëve. Presidenti i Republikës ka vendosur të më jap titullin e lartë deri kombit. Është një kënaqësi, është një shpërblim i imunit, i derës, i sakrificave, e atyre viteve, si gjithë për futbolistë e tjerë. Në ceremoninë e cila u zhvillua para bashkisë e Shkodrës, merrnin pjesë gjithashtu dhe Voltana Ademi, kryebashkiake e Shkodrës, Perfektja Majlinda Angoni dhe përfaqësues të institucioneve tjera. Yjet e futbollit kishin ardhur për respekt të Bizit nga gjithë Shqipëria, ndërkohë që mbrëmjen më të bukur e bën artistët Osman Mula, Bujar Qamili dhe Besnik Çinari. Ndërkohë për Radio Televizion Nora News, Presidenti i Republikës Zoti Ilir Meta tha ekskluzivisht: Bizi është një model i jashtëzakonshëm, mos harrojmë. Në një moshë shumë të re, ndoshta 20 vjeçare, Bizi Dinella 19 vjeç, 67-ën kanë skualifikuar Gjermaninë e Beckenbauerit në barazimin 0-0 në Tiranë. Për dekada të tëra Shqipëria ka jetuar me atë barazim, ka jetuar me atë krenari dhe me atë vetbesim që ne jemi në gjendje të ndeshemi, të përballemi me dinjitet me më të mirët. Kështu që Bizi ka frymëzuar shumë përveç vllaznin, përveç Partizanit, përveç ekipet kombëtare dhe mbi gjitha Sabah Bizi vetë se një futbollist shumë i madh. Ajo që unë çmoj shumë është një njerëz shumë i thjeshtë, shumë popullor, shumë i dashur.